Flitet për një parfumdarje mes presidentit francez François Hollande dhe aktores Juliette Gaye. Kjo është ajo çka shkruhet në të përditshmen franceze Closer, e cila në muajin janar zbuloi lidhjen mes presidentit dhe aktores. Sipas Closer, raporti mes tyre është në krizë dhe të hënën e shkuar, çifti pritej të merrte pjesë në premierën e një filmi në një kinema pranë Champs-Élysées. Juliette Gaye mëngjesin e të hënës ishte kthyer nga New Yorku, ku kishte marrë pjesë në një eveniment të kinemas franceze. Por Hollande në premierën e filmit ishte paraqitur edhe një herë vetëm dhe Closer e përshkruan të buzëqeshur por të tensionuar. Më pas ai ishte kthyer në rezidencën e tij dhe nuk ishte kaluar asnjë mbrëmje në shoqërinë e Gaye, siç shpresonin paparacët. Por kjo nuk mjafton. Closer shton se presidenti po rilidh kontaktet me Valérie Trierweiler, me të cilën sipas të përjavshmes franceze, ai nuk dëshiron të ndërpresë marrëdhëniet. Nuk mbetet gjë tjetër vetëm një konfirmim i këtij lajmi, dhe nëse presidenti Hollande do të largohet nga Gaye.